السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज भी मैं Edhe sot do të përfitoj nga ngjarjet që ka rrëfyer Hazret Muslim Audi, prabiri i premtuar, kalifi i dytë i Mesihut premtuar Islam, rreth jetës së Mesihut premtuar Islam, edhe rreth jetës së tij, dhe që tregojnë pra që hedhin dritë mbi jetën e të dyve. Hazret kalifi i dytë radhiyallahu anhu thot që nga argumentet, dua të them për nga argumentet që unë nuk e kam pranuar Mesihun e premtuar Islam sepse ishte babai im, por kur kam qenë 11 vjeç kisha marrë vendim të prerë që nëse me hulimtimet e mia imat nauzubillah do të dilte gënjeshtar, atëherë unë patjetër do të largohesha nga shtëpia dhe do ta braktisja. Por unë hulumtova edhe hulumtimet e mia rezultuan që ai ishte i vërtet. Edhe pas këtij hulumtimi unë ushtova në besim. Pastaj pas vdekjes së tij mu forcua edhe më shumë besimi duke parë shenjat e së vërtetësisë së tij. Pastaj ai thotë që kur kam bërë bejt në dorën e tij kur kam qenë 10 vjeç, brenda një periudhe shumë të shkurtër, unë pata një ndryshim rrënjësor, pra shpirtëror në jetën time. Pastaj duke treguar se si Mesihu premtuar Islam u jep të rëndësi lutjeve, thotë që edhe fëmijëve u thoshte, u kërkonte të bënin lutje për në një çështje të caktuar. Dhe duke treguar një ngjarje, kalifi i dytë thotë që i caktuari prej Zotit, Mesihu premtuar Islam, të cilit Allahu i Madhrishëm në një shpallje të tij i kishte thënë ujibu kulla duaika illa fi shurakaika, do të thënë unë pranova të gjitha, unë të pranoj të gjitha lutjet e tua përveç asaj që ke bërë për të afërmit e tu. Kjo ishte një shpallje e Mesihut premtuar Islam, dhe duke komentuar këtë shpallje, kalifi i dytë thotë që gjatë kohës kur Henry Machen Clark kishte ngritur padi kundër Mesihut të premtuar Islam, unë kam qenë 9 vjeç, dhe edhe pse kaq i vogël, Mesihu premtuar Islam, pra mua që kam qenë kaq i vogël, më tha që të lutesha për të. Jo vetëm mua, por edhe shërbetoreve të shtëpisë u thoshte të luteshin për suksesin e Mesihut premtuar Islam. Imagjinoni ai njeri i cili kishte marrë shpalljen që të gjitha lutjet e tij ishin të pranuara, përveç një lutje të caktuar, ai përsëri ndjente të nevojshme
kujtimin e lutjeve gjithë njerëzve. Atëherë ne që jemi kaq lart, sa shumë duhet të bëjmë këtë punë, sa shumë duhet të themi njëri tjetrit për lutje. Këtu dua të sqaroj edhe për atë shpalljen që u përmend, që Zoti i tha Mesihut për Islam që unë do të pranoj të gjitha lutjet e tua përveç asaj që ke bërë rreth të afërmëve të tu. Në fakt, të afërmit e Mesihut për Islam kishin ngritur një padi në gjykat për të marrë pronën e tyre të trashëguar, pra të pronën e të etërve të tyre. Dhe Mesihu për Islam gjithashtu ishte lutur për të. Vllai i tij Mirza Ghulam Qadir Sahibi ndiqte këtë padi dhe Mesihu për Islam kishte marrë shpalljen që të afërmit e Mesihut për Islam nuk do të kishin sukses në këtë padi. Por Mirza Ghulam Qadir Sahibi ishte tërësisht i bindur se ai do ta fitonte sepse prona ishte atyre. Mirë po Mesihu për Islam paraprakisht u kishte thënë që unë kam bërë lutje edhe unë kam marrë këtë përgjigje prej Zotit, prandaj mos shpenzoni para pas avokatëve dhe hiqni dorë nga kjo padi. Në gjykatën e faktit, pra në shkallës së parë, vllai i Mesihut për Islam fitoi gjyqin. Mirë po çështja u shkua në gjykatën e apelit dhe edhe atje ata e humbën. Dhe Mesihu për Islam kur mori vesh u tha që si ka mundësi që ju të fitonit kur unë ju kam thënë që Zoti më tha që do të humbnit. Dhe këtë ngjarje në fakt Mesihu kalifi i dytë po u tregonte atyre mjekëve të cilët ndiqnin çështjen e bashortës kalifit të dytë e cila ndroi jetë fatkeqësisht gjatë lindjes së një fëmije. Edhe u thoshte kalifi i dytë këtyre mjekëve që Mesihu premtuar selam, i cili kishte marrë shpalljen prej Zotit se ai do të atij do t'i pranoheshin të gjitha lutjet, prapë se prapë ai ishte i tillë që u kërkonte të gjithëve të bënin lutje për të. Atëherë ju që jeni mjek, sa shumë duhet të këshilloheni me njëri tjetrin. Edhe tha që po të këshilloheshit me njëri tjetrin për të gjetur një terapi të duhur, atëherë mund të shpëtonit një jetë. Ky ishte mesazhi i kalifit të dytë. Edhe në fakt jo vetëm mjekët, por gjithkush nga ne në profesionin ton, në çështjet tona duhet të këshillohemi me njëri tjetrin. Dhe nuk duhet të jemi si ata mjek të cilët kur dëgjojnë këshillën e ndonjë mjeku tjetër, menjëherë refuzojnë dhe thonë se jo, unë e bëj gjithë këtë punë. Pastaj duke treguar një ngjarje tjetër se sa shumë Mesihu për Islam kujdese ndaj fëmijëve, thotë që Mesihu për Islam gjende në shtëpinë e Dr. Muhammad Hussein Shah Sahibit, në të cilën edhe ndroi jetë Mesihu për Islam, dhe ndërkohë erdhi Dr. Mirza Yaqub Bek Sahibi, antari i xhamatit dhe mjek i shquar, dhe për ta takuar Mesihun për Islam, dhe pas takimit atëherë edhe Mesihu për Islam ishte i sëmur, edhe unë isha i sëmur, thot kalifi i dytë, dhe Dr. Sahibit Mesihu për Islam i tha: ju lutem kujdesuni për djalin, për mua mos u shqetësoni. Pra, ai e harroi krejtësisht sëmundjen e tij dhe u kujdes pas fëmijës. Pastaj është një padi tjetër e rreth murit që është një padi e famshme në historinë e xhamatit musliman Ahmedia, e cila ishte ngritur kundër xhamatit, kundër Mesihut për Islam, nga kundërshtarët e tij, të cilët ishin të afërmit e tij. Ata kishin ngritur një mur në mes të rrugës xhamis Mubarak,
dhe me pretekstin që toka ishte e tyre dhe por qëllimi ishte që antarët të mos kishin mundësi të shkonin në xhami. Dhe jo vetëm kaq, por kishin ngritur edhe ca pengesa, her pas here ngrinin ca pengesa gjatë rrugës, që edhe ata që shkonin kur ktheheshin gjatë natës nuk i shikonin ato pengesa dhe rrezoheshin. Dhe kur disa nga ahmedianët nxeheshin dhe ankoheshin, ata thoshin se rruga është e jona, ne mund të bëjmë çfarë të duam. Dhe në atë kohë kam qenë 9 vjeç, por me bekimin e Zotit që nga fëmijëria unë shikoja ëndra të vërteta dhe unë kisha parë që ne po rrezojmë murin, ndërkohë edhe po bie shi dhe pas rrëzimit të murit po vjen kalifi i parë i Mesiut të premtuar al-Islam nga Xhamia Mubarak. Kjo ishte ëndra që kisha parë. Dhe ata ahmedian që nxeheshin ju ankuan Mesiut të premtuar al-Islam për murin dhe Mesiu të Islam u tha që jo, detyra ime është që të tregohemi të duruar dhe të zbatojmë ligjin. Dhe çështja shkoi në gjykat dhe me bekimin e Zotit këtë padi e fitoi xhamati. Dhe edhe ëndra ime u realizua, sepse ditën kur xhamati kishte fituar padin, pra gjyqin, atëherë të gjithë ahmedianët e rrezuan murin dhe një nga një heqnin tullat e murit. Dhe atë ditë me të vërtet po binte shi, dhe ndërkohë pas rrëzimit të murit erdhi kalifi i parë dhe nga që i kisha treguar kalifit të parë ëndrën time, ai sapo erdhi më tha: "Bir, të plotësua ëndra." Pastaj duke treguar po këtë ngjarje, kalifi i dytë tregon që kjo rrugë ishte bllokuar për 6 muaj apo një vit, edhe Mesiu premtuar al-Islam sillte njerëzit në shtëpinë e tij dhe kishte ndar 2 pjesë, një për burrat, një për gratë, edhe ishte diçka e vështirë, por alhamdulillah çështja në gjyqin e fitoi xhamati dhe muri u rrëzua. Sot ata që shkojnë në Kadian mund të shohin se sa rrugë të zgjeruara janë atje. Pastaj një tjetër ngjarje që tregon se si u jep të zemër fëmijëve Mesiu premtuar al-Islam, tregon kalifi i dytë që kur kam qenë fëmijë, nëna ime ankohe që unë kisha kokën të vogël dhe Mesiu premtuar al-Islam duke më dhënë zemër thoshte që shikoni avokati i Ratikon ishte ndër një avokat i famshëm në të gjithë Indin, dhe thoshte se shikoni se sa i çfarë intelektuali është ai dhe por sa të vogël e ka kokën. Dhe pastaj thoshte se që të kesh kokë të madhe nuk është ndonjë argument që do të jesh edhe i mençur, por mençuria vjen kur ti i jep fëmijës dijen, njohjen ndaj Zotit. Nëse një njeri sado të madhe të ketë kokën, nëse nuk njeh Zotin, nuk njeh të dërguarin e tij, nuk njeh Kur'anin, nuk njeh njohjen ndaj tij, çfarë do bie ka ai me kokën e vet? Pra, këto tregojnë që nëse duam të ndriçojmë mendjen tonë, duhet të kemi dije të plotë, dije rreth Zotit, rreth të dërguarit të tij, rreth porosive të Kur'anit. Rreth besnikërisë ndaj shtetit, Hazrat Kalifi i dytë thotë që un kam qenë fëmijë, por porosinë e Mesiut premtuar al-Islam rreth besnikërisë ndaj shtetit e zbatoja me përpikëri, aq saqë shpesh kisha kundërshtime në lidhje me këtë, edhe me shokët e mi të ngushtë, madje edhe me dietarët e xhamatit. Disa njerëz priren të kundërshtojnë shtetin në shumë çështje, por Mesiu premtuar al-Islam kishte thënë që besnikëria ndaj shtetit është e domosdoshme, përveç se nëse shteti na pengon në çështjet kryesore të fesë, siç është falja e të tjera. Dhe për këtë arsye Mesiu premtuar al-Islam kishte thënë, pra kalifi i dytë thotë që Mesiu premtuar al-Islam tha që qeveria angleze është mëshirë prej Zotit të Madhërisëm. Dhe thotë kalifi i dytë që kjo nuk do të thotë që ai kishte fjalën se anglezët ishin njerëz të lirë apo njerëz shumë afër fesë islame. Edhe ndërta ishin
të padrejtë, të ligë dhe njerëz që ishin të përfshirë në gjithë farë prapësish. Edhe të tillët ishin edhe në kombe të tjera. Edhe anglezët kishin njerëz të mirë, por edhe popujt të tjerë kishin njerëz të mirë. Por ajo që ishte mëshirë ishte që kjo qeveri nuk ndërhynte në çështjet individuale, në çështjet personale të njerëzve. Edhe pikërisht për shkak të kësaj, xhamati kishte dobi që ai lirisht mund të përhapte idetë e tij, argumentet e tij. Pra, kjo përbën një mëshirë të madhe të Zotit, të madhrishëm. Vetëm në ditët para pak ditësh këtu ishte zhvilluar një simpozium i paqes nga xhamati dhe një gazetar më kishte thënë që edhe këtu gjendja nuk është e mirë, por unë këtë përgjigje kisha dhënë që jo, qeveria angleze edhe tani zbaton rregullin që nuk ndërhyn në çështjet individuale. Jo si kundër në Pakistan apo në vende të tjera ku xhamati përsekutohet. Prandaj gjejmë këtë dallim. Sidoqoftë, kalifi i dytë pra thotë që kemi edhe qeveri të tjera në botë, qeveri naziste ose fashiste, dhe edhe në ato qeveri ka njerëz të mirë të cilët ndoshta po të ishin në Indi këtu me njerëz mund të ishin njerëz të sinqertë, të delirë dhe më afër Zotit mbase, por në përgjithësi për xhamatin ata do të ishin të dëmshëm sepse ata në parimet e tyre ata pra ndërhyn në çështjet individuale. Pra ata mund të kishin marrëdhënie të mira me ahmedianët individualisht, por përgjithsisht për xhamatin ata mund të ishin shumë të dëmshëm. Prandaj Mesiu premtuar Islam e kishte marrë parasysh këtë anën pozitive të qeverisë angleze, që ajo nuk ndërhynte në çështjet e fesë. Dhe akuza që ngren kundërshtarët e xhamatit se gjoja xhamati është në një pemë mbjell nga anglezët, e ngren pikërisht për arsye se Mesiu premtuar Islam kishte vlerësuar qeverinë angleze për shkak të kësaj vetije të saj, që ajo edhe jo për shkak se Mesiu premtuar Islam thoshte se ajo ishte qeveri e drejtë më e drejtë se sa qeveritë e tjera, por vetëm për arsyen se kjo qeveri nuk ndërhynte në çështjet e fesë, në çështjet individuale. Në lidhje me xhihadin me penë ose me penën, Mesiu premtuar Islam ishte jashtëzakonisht mirënjohës ndaj shërbëtorëve, ndaj antarëve të xhamatit. Në fakt, kalifi i dytë thotë që zemra e profetëve mbetet shumë mirënjohëse ndaj njerëzve edhe për gjërat e vogla që ata mund t'i bëjnë. Mesiu premtuar Islam tërë natën rinte zgjuar duke shkruar libra, por nëse gjatë natës vinte ndonjë ahmedian edhe që sillte material të shkruar nga shkruesit, në çfarëdo ore ai qohe edhe vetë hapte derën dhe shumë herë i thoshte jazakumullah ahsan al jaza, sa shumë u munduat, keni bërë vërtet një punë të madhe e kështu me radhë, por ndërkohë vetë tërë natën rinte zgjuar. Kalifi i dytë thotë që unë jam dëshmitar që shpesh ndodhte që unë e shikoja Mesiun e premtuar duke shkruar gjatë natës edhe më zinte gjumi, edhe sa herë që më dilte gjumi gjatë natës përsëri e shikoja duke shkruar libër, edhe kështu agonte, pra kështu gdhiesha, thot. Por kur ai shikonte në një kontribut nga ana e antarëve, qoftë vogël, e vlerësonte jashtë mase edhe u tregohe shumë mirënjohës. Sahabët e Mesiut premtuar Islam e respektonin atë Mesiun premtuar Islam, pra e respektonin shumë, aq shumë sa që në këtë rrugë ata nuk ishin asnjë pengesë. Madje çdo gjë që u dilte si pengesë, ata e largonin. Dhe kalifi i dytë, duke thënë që të rinjt e xhamatit, pra në atë kohë duke thënë thoshte se të rinjt e xhamatit kanë nevojë të stolisen me virtytet islame, me etikën islame, dhe ka nevojë që prindërit dhe mësuesit të kushtojnë vëmendje të rinjve të xhamatit që ata të pajisen me vlerat islame. Sot
të rinjt pa ngurrim dalin rrugëve edhe me krah në përqafe me njëri tjetrin, dalin në për rrugëve madje të e bëjnë edhe para meje. Kjo tregon që ata kanë nevojë të pajisen me vlerat morale dhe kjo ndikon shumë në jetën individuale. Unë vetë kam parë që disa njerëz të cilët më dhanë një edukat kur kam qenë fëmijë, edhe sot e kësaj dite unë ndjej ndikimin e tyre, edhe sot kur i kujtoje në mënyrë të vetvetishme më del një lutje e sinqertë për ta. Një herë unë kam qenë në një rrugë dhe ndërkohë bryllin e kisha vendosur në supin e shokut tjetër. Ndërkohë aty kaloi Master Qadir Bakhsh sahibi dhe i cili më tha që kjo nuk është e hishme që ju të qëndroni në këtë mënyrë. Unë atëherë kam qenë 12 a 13 vjeç, por edhe sot e kësaj dite e mbaj mend atë pamje. Edhe sa herë që e kujtoj, më del një lutje e sinqertë për Master sahibin që më dha këtë mësim. Në të njëjtën mënyrë, edhe një ahmedian tjetër, Subedar sahibi, i cili më dha një mësim tjetër, edhe të cilin e vlerësoj shumë. Në fakt, nëna ime vjen nga Delhi, nga një zonë ku në dialektin e saj nuk bëhet dallim me përdorimin e përemrit ju. Në fakt në urdu ju është e dyllojshme, domethënë askujt në fakt nuk i drejtohet me ti, por edhe ju është e dyllojshme. Një ju është për moshetarët dhe një ju tjetër është për të rriturit. Ndërkohë në dialektin, thot Kalifi dytë, në dialektin e nënës sime ekzistonte vetëm një ju. Dhe ajo atë e përdorte e cila ishte për moshetarët. Dhe unë duke u mësuar nga nëna, edhe me sytë për në islam me atë ju i drejtohesha. Dhe Subedar sahibi, pra antari i xhamatit, një ditari i xhamatit, një ditë kur dëgjoj duke i drejtuar me sytë për në islam me atë ju, pra me le të themi jun e vogël, ai më mori në një kënd, në një cek, edhe më tha që ju edhe pse jeni bir i mesit premtuar islam, edhe për ne jeni jashtëzakonisht i respektueshëm, por nuk do t'i lejoj që t'i drejtoheni mesit premtuar islam me këtë ju. Nga tani e tutje, kurse si nuk mund të aduroje që ju të përdorni këtë për emër për mesin premtuar islam. Ky është një mësim që ai më kishte dhënë. Edhe unë edhe sot e kësaj dite e çmoj. Pra duhet që antarët e xhamatit të pajisen në vlerat islame. Edhe tani në kanalin e xhamatit, pra MTA, në përgjithësi emisionet janë shumë të mira, edhe paneli drejtues vjen me një etik të lartë, por nganjëherë, sidomos ditët e fundit nga rrëpva, vjen një emision ku drejtuesit ulen edhe pse në përkalige, por nga herë ulen me këmbë të zgjeruara, edhe pastaj edhe i dridhin këmbët, edhe madje vijnë pa kapele. Nëse vjen në një emision prej Rabvas, nga qyteti ynë, atëherë kjo nuk mund të durohet. Pra paneli drejtues dhe prezantuesit e emisionëve duhet jenë të pajisur me etikën islame. Dhe prandaj un kam ndaluar disa programe që ishin të tilla. Sado interesant të jetë emisioni, nëse paneli nuk është i pajisur me vlerat islame, atëherë ai emision nuk do të sjellë dobi. Nëse do të bëjë një gjë të tillë në një njeri i thjesht, një antar i thjesht, është edhe mund të durohet, por nëse bëjnë këtë gjë misionarët ose të dedikuarit e xhamatit, atëherë është e padurueshme. Madje më kanë shkruar disa njerëz rreth atij misioni dhe unë menjëherë mora masën. Një tjetër ngjarje, kalifi i dytë i mesit premtuar islam tregon që ne loznim kur ishim fëmijë. Unë shpesh lozja futboll dhe ndërkohë ato ditë në Kadian erdhën ca njerëz të cilët sollën lojën e kriketit. Kriketi është një lojë që luhet shumë në Indi dhe madje kishte ardhur një skuadër në xhamat që luante kriket, edhe një ditë ata më thanë që të shkoja në shtëpi dhe t'i thosha mesit premtuar islam, të vinte edhe t'i nderonte duke lozur bashkë me të, pra kriketin. Kur shkova, hyra në dhomë, e pash që mesit premtuar islam ishte duke shkruar një libër. I tregova qëllimin e ardhjes dhe
ai më tha, ai në radhë parë e uli penën dhe tha, birë, topin tuaj ju nuk e qoni dot jashtë fushës, por unë po luaj një kriket të tillë, topi i të cilit do të shkojë deri në skajet e botës. Kalifi dytë thotë që tani shikoni, sot ai top me të vërtet ka shkuar deri në skajet e botës. Sot neve na vijnë antarësime nga Amerika, nga Holanda, nga Anglia, nga Zvicra, nga lindja e mesme, nga Indonezia. Vetëm ditët e fundit edhe nga Filipina, qeveria filipineze nuk na lejon që të dërgojmë në një misionar atje, por edhe pse aty pa misionar, prapë na vijnë letra. Ditët e fundit më erdhi letër një njeriu i cili më tha që pranojeni këtë letër edhe si formulari i bejtit nga ana ime, sepse unë i kam shkruar, tha ai, edhe në Angli, edhe në Amerikë, në adresën e xhamatit për të më dërguar literaturë, sepse unë jam i bindur në vërtetësinë e Mesihut premtuar Islam. Pra, thot kalifi i dytë që shikoni pra, që ky është ai top të cilin e kishte goditur nga Kadiani Mesihu premtuar Islam, por që sot gjendet në skajet e botës. Tani, kjo ishte pra në kohën e kalifit të dytë. Tani, alhamdulillah, kjo xhamati është deri në skajet e botës, edhe njerëz të panumërt shohin ëndra edhe shikojnë fytyrën e Mesihut premtuar Islam ose të kalifëve të tij, dhe pastaj kur shohin në fotografitë të tyre, menjëherë i njohin. Pra, në mënyrë të vetvetishme njerëzit po drejtohen drejt xhamatit, drejt Mesihut premtuar Islam. Duke treguar një ngjarje tjetër, Hazrat Kalifi i dytë thotë që pa punë njeriu nuk fiton as nderin material e as nderin fetar. Mesihu premtuar Islam thoshte se në këtë kohë i gjithë nderi fetar është i përqendruar me qenien tonë, rreth qenies sonë. Edhe thoshte se tani çdo kush që dëshiron të fitojë nderin do të fitojë përmes qenies sonë, edhe ndjekësit tanë, por edhe kundërshtarët tanë. Domethënë, njerëzit edhe kundërshtarët nëse duan të fitojnë nderin fetar, atëherë do ta fitojnë duke kundërshtuar Mesihun premtuar Islam. Edhe Mesihu premtuar Islam thotë që shikoni Mualvi Sanaullahun, nuk është një dietar i madh. I tillë vetëm në Punjab mund të gjeni me mira, në Indi akoma më shumë, por kur ai më kundërshtoi mua sa shumë ushqua. Pra njerëzit da që pranojnë, da që mos e pranojnë. Në këtë kohë për të fituar nderin epiqendra është qenia jonë. Edhe kundërshtarët nëse do të gëzojnë nder, do të gëzojnë për shkak të lidhjes sonë me ne, për shkak se më kundërshtojnë. Pra Mesihu premtuar Islam thotë që pra kjo tregon që një lidhje e dobët nuk ju sjell asnjë nder. Duhet të jetë një lidhje të fortë, qoftë me kundërshtim, qoftë me besnikëri. Me kundërshtim, siç u thash për Sanaullahun. Pra, ndërsa njerëzit që janë në midis këtyre dyve nuk do t'i pyet kërkush. Tani edhe hoxhallarët e vegjël në lagjet e tyre kanë hapur dyqanet duke për të fituar bukën e gojës, për të kundërshtuar Mesihun premtuar Islam, edhe kështu fitojnë një nder të pavërtet fetar. Pra Mesihu premtuar Islam thotë që një lidhje e dobët nuk do t'ju sjell asnjë dobi, një lidhje e dobët ndaj meje. Njeriu do të gëzojë bekim atëherë kur ai do ketë lidhje të fortë. Duhet të jetë si ai që të thotë që tashmë jam hedhur në det me gjithë anijen, edhe nuk do të kujdesem për të kthyer. Kështu duhet të jetë gjendja e ndjekësit tim. Nëse me këtë synim ju do të niseni drejt Zotit, atëherë dijeni që Zoti nuk është i padrejtë, ai nuk do t'ju humb vlerën. Duhet të vini me gjithë përkushtim e të bini para Zotit. Përmes kësaj, ju vetë ju do të arrini gjithë përparimin që dëshironi. Prandaj, çdo Ahmedian duhet të ketë parasysh që ai të krijojë lidhje të fortë, të fuqishme me Mesihun premtuar Islam. Mesihu premtuar Islam vjen që shikoni vetë
se si ai njeri që ulet pranë zjarrit me vetëm në disa qaste nxehet, prekni fytyrën, duart, këmbët, i gjithë trupi i tij ju duket i nxehtë. Atëherë si mundet që ai njeri që vjen dhe ulet para Zotit, Zoti të mos shfaqet përmes shenjës së tij? Hekuri kur futet në zjarr, pas një farë kohe edhe ai shndrohet në zjarr. Ai edhe pse nuk është zjarr, por shfaq vetit e zjarrit. Në të njëjtën mënyrë, njerëzit që ulen pranë Zotit, Zoti u jep petkun e asaj që thot bëhu dhe ajo fillon të bëhet. Domethënë ata marrin veti hynore, por kjo nuk do të thotë që ata bëhen Zot, siç njerëzit e pamend i vlerësojnë, por ata vetëm i pasqyrojnë vetit e Zotit. Në këtë mënyrë, këtu do të përfitojnë vetëm ata që do të kenë lidhje të fortë me mua. Nëse këtë gjë do të bëjë i gjithë populli, atëherë ju do të shikoni se me çfarë shpejtësie ai do të përparohej. Pra, është e nevojshme që xhamati ynë të hedhë të marrë këtë hap, edhe të shpejtojë për të krijuar lidhje të fortë me Mesionin e Premtuar Islam. Mesioni e Islam vijon që nuk është e mjaftueshme që ju të thoni me fjalë për vërtetësinë time edhe të ftoheni, jo, por ju duhet të krijoni dashurinë ndaj Zotit dhe këtë duhet ta bëni si karakter tuaj. Dijeni se gënjeshtra është një errësirë, dashuria ndaj Zotit është një dritë dhe këto dy gjëra nuk mund të bashkohen. Edhe nëse ju më keni pranuar me vërtetësi të plot, ajo patjetër duhet ju sjell dashuri ndaj Zotit. Prandaj, Hazuri thot, ne duhet të bëjmë analizë të vetës sonë edhe duhet të kushtojmë vëmendje se çfarë lidhje ne kemi krijuar me Mesionin e Premtuar Islam. Edhe a jemi të dalluar nga të tjerët në besimin ndaj Zotit, në dashurinë ndaj Tij? A jemi të dalluar nga të tjerët në adhurim ndaj Zotit të Madhërisëm? A jemi të dalluar nga të tjerët në virtytet e larta? A jemi të dalluar nga të tjerët në moralet dhe madje edhe në besnikërinë ndaj shtetit? Pra, në çdo gjë ahmedianët duhet të jenë të dalluar nga të tjerët. Vetëm atëherë ata mund të pohojnë se kanë përmbushur beslidhjen ose betjen me Mesionin e Premtuar Islam. Kalifi i dytë, duke treguar një ngjarje tjetër që e pasqyron mirësinë dhe favorin e Mesionit e Premtuar Islam që bënte ndaj të tjerëve, ndaj njerëzve, thotë që një herë një zyrtar i shtetit erdhi në shtëpinë e Mesionit e Premtuar Islam. Në fakt, kundërshtarët e tij shpesh bënin ankesa të rreme nëpër zyrat e shtetit edhe i sillnin zyrtarët e shtetit në shtëpinë e tij, edhe kështu në një rast të tillë kishte ardhur një zyrtar i shtetit në shtëpinë e Mesiotit Islam dhe i thoshte që këta edhe pse nuk janë kundërshtarët tuaj, por jetojnë në qytetin tuaj dhe ju duhet të silleni mirë me të. Edhe aty ishte një plak, edhe Mesioni Premtuar Islam duke treguar këtij në zyrtarit të shtetit rreth atij plaku, pyeteni këtë plak, tha Mesioni Premtuar Islam, se sa herë ky plak ka gjetur mundësi për të më lënduar, edhe nuk e ka shfrytzuar atë, a ka ndodhur që ai nuk të mos ketë shfrytzuar atë mundësi. Edhe sa herë që unë të kem gjetur në një mundësi për t'i sjellë në një dobi dhe unë të mos e kem shfrytzuar atë mundësi duke i sjellë dobi. Dhe ai plak, pra zyrtari i shtetit kur ju drejtua atij plaku, ai plak nga turpi vetëm e uli kokën. Ky është ndikimi i fuqishëm i moralit të Mesionit Premtuar Islam, që edhe armiku i tij nuk mund të hapte gojën para tij. Pra, antarët e xhamatit ton duhet të jenë kaq të lartë në moral. Ata duhet të jenë kaq të pastër e të sinqertë në marrëdhëniet e tyre, saqë edhe sikur të mos kenë asnjë lek në shtëpinë e tyre, të mos fusin kurrë dorën në amanetin e xhamatit. Të jenë kaq të ëmbël, kaq fjalë ëmbël, kaq të butë në biseda, saqë fjala e tyre të ndikojë drejt e në zemër tjetrit. Pastaj duke sqaruar, duke treguar se njeriu kur mësohet me diçka, ai nuk ndjen më ndonjë dhimbje apo ndonjë vështirësi nga ajo. Kalifi thot që unë me vesh të mia shpesh herë kam dëgjuar këtë temë nga Mesiu Premtuar Islam, i cili thoshte se zakonisht njeriu i vijnë dy lloje provash prej Zotit. Lloji i parë është ai që
janë, le të themi, të zgjidhshme nga ana e njeriut. Për shembull thotë se gjatë dimrit, kur dimri është i ashpër, fryn edhe erë dhe njeriu ose muslimani është i obliguar të marrë abdes para se të falet. Dhe kjo është një sprov për të. Këtu, Hazuri thot këtu në Angli, nuk mund të përfituroni këtë gjendje, sepse këtu keni sistemin e ngrohjes, keni ujë të ngrohtë, keni gjithçka, ndërsa në vendet siç është India dhe Pakistani dhe sidomos në të kaluarën, shpesh hasnim këtë vështirësi gjatë dimrit. Dhe pra, mësim thotë që pikrisht kjo abdesi bëhet një sprov për të. Nganjëherë nuk gjen ujë të ngrohtë, nganjëherë nëse edhe sikur të gjej ujë të ngrohtë në momentin edhe sikur të ketë ujë të ngrohtë, por në atë moment ai nuk është pranë ujit. Nganjëherë nuk gjen zjarr, pra ka raste të ndryshme dhe shembuj të ndryshëm për sprova të tilla. Por Mesihut të Islam thotë që kjo sprov është e zgjidhshme nga ana e njeriut, që ai Zoti i ka dhënë leje që nëse ai nuk mund të marr abdes me ujë të ngrohtë, atëherë ai duhet të marr guximin, duhet të ndez zjarr dhe duhet të gjejë ujë të ngrohtë. Nëse nuk ka zjarr në shtëpi, ti kërkoje fqinjit, pra të mundohet edhe ta eliminojë vetë sprovën dhe kështu të plotësojë detyrën. Sot pra siç u thash, ju që nuk mund të përfituroni këto vështirësi, por ata nga ju që janë të vjetër, që kanë jetuar në Indi apo në Pakistan, dinë shumë mirë, por ju që nëse ata që të rinj që kanë lindur këtu nuk mund të përfiturojnë. Por Mesihut të Islam pra duke sjell këtë si shembull, thotë që besimtari duhet të marrë guximin edhe duhet të gjejë një mënyrë për ta larguar këtë vështirësi, ose në fundit siç bëjmë atje, siç bënim në Indi, të shkojë te pusi dhe të hedh kovën edhe të nxjerr ujë, sepse uji freskët që del nga pusi, që merr nga pusi, zakonisht është i nxehtë. Pra kjo është një lloj sprove që e cila mund të evitohet, ose gjatë dimrit të qohesh për namazin e sabahut është pak e vështirë, por nëse edhe këtë përpiqesh të eliminosh, mund të qohesh pak më herët për tahajjudin edhe të mbyllësh mirë dyert e dritarët derisa të ngrohet dhoma dhe në momentin e sabahut duke u mbuluar mirë ose duke u veshur trash, mund të dalësh edhe mund të shkosh në xhami, ndërsa ata që nuk kanë veshje dimrore, ata mund të marrin në një batanie ose në një gjë tjetër. Pra këto sprova mund t'i evitosh, mund t'i largosh me një apo në një mënyrë tjetër. Ose nëse ka edhe të tillë, të cilët nuk mund të kenë as këto mjete të vogla apo jetësore, ai çfarë bën? Ai prapë duhet të durojë edhe vjen një kohë që ai mësohet me këto vështirësi. Pra ky është ligji i Zotit, që njeriu këto sprova nëse i planon edhe së pari të përpiqet të largojë ato, së dyti nëse nuk mundet atëherë të durojë, atëherë ai do të mësohet me këto, edhe më nuk do të ndjejë dhimbje. Unë vetë kam parë, kur kam qenë atje në Indi, në Pakistan, që gjatë dimrit shikoja shumë njerëz të cilët ishin të varfër, edhe gjatë dimrit kalonin pa çorape, ndërkohë ne ishim të veshur trash, pra ata ishin mësuar. Ose Mesihut të Islam jep një shembull tjetër, thotë që gratë të cilët punojnë me zjarr, pra në soba, thotë që shumë lehtë edhe prekin qymyr të ndezur, sepse ato mësohen me to, ndërsa një njeri i tillë as nuk mund të prek dot një qymyr të ndezur. Pra gjithë thelbi është që së pari njeriu duhet të durojë dhe duhet të pranojë vështirësitë për hir të Zotit. Së dyti duhet të përpiqet për të nxjerrë në ndonjë zgjidhje. Dhe së treti, nëse nuk arrin, atëherë ai duhet të
duhet i duroj, edhe vjen një moment kur Zoti ja lehtëson edhe ajo gjë, ai njeri mësohet me ato gjëra. Lloji i dytë i sprovave, këtu kalifi i dytë nuk e ka përmendur këtë llojin e dytë, por unë kam zgjedhur një fragment të Mesihut të Islam dhe atë do t'ja lexoj. Mesihu të Islam thotë, shikoni se Allahu i Madhërisht ka fuqi të plot të mundson të robërve të tij një jetë luksoze, të këndshme, që nuk ka asnjë vështirësi. Robërit e tij mund të gëzonin edhe jetë mbretërore, saqë çdo çast mund të shërbeheshin me ushqime e mjete luksoze, por Zoti nuk e bëri një gjë të tillë. Kjo ka shumë sekrete. Shikoni se sa e dashur është vajza për prindërit e saj, madje shumica e prindërve vajzat e kanë më të dashur se sa djemt, por vjen një kohë kur prindërit e ndajnë vajzën nga vetja. Pa kush mund të qëndrojë pa emocione duke parë këtë gjendje, këtë ndarje. Që të dy, pra edhe prindërit edhe vajza, të ngjallin veç mëshirë. Një vajzë që ka jetuar 14 a 15 vjet me prindërit, patjetër që do të ndahe me shumë vështirësi nga prindërit, por vetëm një i pamend do ta quante këtë ndarje si diçka të pamëshirshme. Sepse në fakt vajza ka disa cilësi të cilat shfaqen vetëm pasi të ketë ndodhur kjo ndarje, pasi ajo të shkojë te bashorti e të jetojë me të. Më pas kjo ndarje u sjell bekime dhe mëshirë të dyja familjeve. Kjo është edhe gjendja e njerëzve të Zotit. Ata kanë disa cilësi që mbeten të fsheta derisa ata nuk kalojnë përmes vështirësive dhe mundimeve. Shikoni se ne tani përmendim virtytet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam me shumë krenari. Edhe kjo sepse të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam i kishin ardhur të dyja kohra. Pra edhe e vuajtjes edhe e rehatis. Po të mos kishte ndodhur kjo, si mund ta provonim këtë epërsi të tij? Prandaj mos e nënçmoni kohën e vështirësive. Ajo ju afron akoma më shumë me kënaqësinë e Zotit të Madhërisëm dhe me afrimin me të. Për të gjetur këtë kënaqësi e cila u jepet njerëzve të planuar prej Zotit, juve ju duhet t'u jepni një divorc kënaqësive të botës. Për të bërë njëri i afërt me Zotin, ju duhet të duroni vështirësi, të falenderoni, çdo ditë të shikoni një vdekje të re. Kur njeriu e ndan veten tërësisht nga kënaqësitë dhe dëshirimit e kësaj bote dhe përvetëson një lloj vdekjeje, atëherë i jepet ajo jetë që nuk përfundon kurrë. Pas asaj jete kur nuk i vjen vdekja. Kjo ishte pra një përmbledhje rreth llojeve të sprovave. Pastaj kalifi i dytë tregon një ngjarje tjetër, duke thënë se kur kam qenë fëmijë 9 apo 10 vjeç, një ditë po lozja me një shokun tim në shtëpi dhe ndërkohë në sirtar kishim një libër shumë të vjetër, një libër me ngjyrë kaltër dhe kishim shumë etje për të ditur gjëra të reja. E hapëm librin dhe aty ishte shkruar Gjibraili nuk zbret më. I thash shokut që e ka gabim libri. Shoku im më tha se jo, e ka rregull, është shkruar në libër. Ne debatuam dhe pastaj shkuam tek Mesihu të Islam dhe i treguam se kështu është shkruar në libër. Mesihu të Islam na tha, libri e ka gabim, Gjibraili zbret edhe tani. Pastaj një ngjarje tjetër që është edhe një nga marrëzitë e fëminore të jetës sime, të cilën duke kujtuar unë herë edhe qesh edhe herë më vjen edhe lot në sy, por këto janë një ndër ngjarjet për të cilat jam krenar. Ndodhi që gjatë verës zakonisht ne flinim në obor ose në tarac, dhe sepse për shkak të nxehtësisë dhe atë natë fuha u vërend edhe ra një vetëtim në periferi të Kadianit, edhe xhmimi i saj ishte aq i fortë sa që çdo kush kishte kujtuar se vetëtima kishte rënë pikërisht në shpinën e tij. Dhe edhe ne, si të gjithë, edhe ne morëm dyshekët dhe po futeshim brenda shtëpisë dhe kur po xhimonte vetëtima, unë nga frika shkova te Mesihu të Islam dhe mbaj mend si sot që duart e mia i kisha vënë mbi kokën e Mesihut të Islam duke kujtuar që vetëtima të mos binte mbi të. Më vonë kur më vonë
edhe çështja me këtë gestin që kam bërë, për këtë gestin që kam bërë, sepse nuk ishim ne që mund të shpëtonim Mesiunin e premtuar Islam, por ishte ai, qenia e tij, e cila do të na shpëtonte nga ndonjë vetëtim e tillë. Pastaj një ngjarje tjetër, Halifi ju tregon që një ndër sahabët e Mesiunit e Islam ka qenë Maulvi Abdul Karim Sahibi, i cili ndroi jetë në vitin 1905. Unë kam qenë 17 vjeç atëherë, unë nuk kisha ndonjë lidhje të ngushtë me të. Unë vetëm një herë kisha shkuar në shtëpinë e tij për t'i dhënë një sup pule që kishim bërë në shtëpinë tonë. Unë madje kisha një lloj themi frike, sepse ai ishte edhe pse dietar shumë i madh, por ishte edhe i nxehtë dhe pak kisha mësuar vetëm 2-3 mësime të arabishtës për 1001 net, pra për librin 1001 net, dhe pastaj nuk vazhdova më. Pra nuk kisha në një lidhje të ngushtë me të. Por vetëm se isha e admiroja për hutbet e tij të zjarta. Në ato kohë bëhe bisedë midis antarëve që kush ishte engjëlli i djathtë i Mesihut premtuar selam, Abdul Karim Sahibi apo Maulana Nuruddin Sahibi që më vonë u bë kalifi i parë. Unë nga që kisha një lidhje të ngushtë me kalifin e parë, unë isha përkrah atyre që e përkranin Nuruddin Sahibin. Madje një ditë kemi pyetur edhe Mesiunin e premtuar selam, i cili na konfirmoi që po Maulana Nuruddin Sahibi ishte krahu i tij i djathtë. Por kur ndroi jetë Maulana Abdul Karim Sahibi, për mua sikur kishte rënë një vetëtim që më përshkoi gjithë trupin, dhe unë shkova në shtëpi dhe u mbylla në dhomë dhe atë ditë nuk kam rënë asgjë, vetëm tërë ditën qaja me lot. Herë më kujtoheshin kontributet e tij të vyera të Abdul Karim Sahibit, edhe herë mendoja se tani kush do ta ndihmonte Mesiunin e premtuar Islam. Dhe aq shumë sa që Mesiu premtuar Islam u shqetësua edhe u tha njerëzve të shtëpisë, shikojini çfarë i ka ndodhur Mahmudit, mos të smuret ai edhe ai ishte çuditur dhe kishte thënë që ai nuk kishte ndonjë lidhje të ngushtë me Abdul Karim Sahibin, po pse është kaq i shqetësuar? Pra kjo është ajo tronditje që kishte ndodhur në jetën time. Atëherë e kuptova vlerën e Abdul Karim Sahibit. Pastaj një tronditja e dytë ka qenë e vitit 1908, kur ndroi jetë vetë Mesiu premtuar Islam. Ajo tronditje nuk ka qenë vetëm për mua, por e gjithë ahmedianëve. Ishte koha kur na ishte ndarë ai që ishte shpirt i trupave tanë të pajetë, që ishte dritë e syve tanë të verbër, ishte dritë për zemrat tona të errta, pra ai ishte ndarë nga ne. Kjo ndarje për ne ishte kiamet. Na ishte ikur toka nga këmbët, na ishte zhdukur qielli. Zoti i madhrishëm e kam dëshmitar. Ne nuk na shkonte mendja as për bukë as për veshje. Të vetëm ndjenje që kisha unë për vete isha që unë do të isha për krah Mesiut premtuar selam, edhe sikur e gjithë bota ta kundërshtonte atë, edhe do ta vjoja xhamatin e tij. Nuk e di unë që sa besnik kam qenë në këtë betim, por unë jam munduar gjatë gjithë jetës sime që të punoj me sinqeritet për ta përmbushur këtë betim. Azuri thot që gjithë xhamati është dëshmitar që si ai e përmbushi këtë betim gjatë gjithë jetës së tij, madje në çdo çast të jetës së tij. Pas namazit të xhumas do të udhëheq 2 xhenaze. Një xhenaze është e pranishme. A erdhi xhenazja? Pyet Hazuri. Kjo xhenaze që është e pranishme është e sendjerës Suraya Begum Sahibas, bashkëshortja e Chaudhry Abdurrahim Sahibit të Pakistanit, por që jetonin këtu në Manchester, e cila ndroi jetë me 11 nëntor në moshën 77 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ishte shumë e lirë, falte 5 vakte dhe shumë i njohës ndaj Zotit. Kishte bërë dhe vasiat, pra testamentin për 1 të 10 e të ardhurave të saj që të shkojnë në xhamat. La pas 6 djem edhe 4 vajza. Fëmijët e tij gjithashtu janë duke shërbyer xhamatit. Allahu ja ngrit nivelet në xhennet dhe u mundsof fëmijëve
të vijojnë modelin e saj. Gjenazia e dytë është në mungesë, është e të ndjerit Mahmud Abdullah Shabuti sahibit nga Jemeni. Shabuti sahibi ndroi jetë më 9 nëntor 2014 pas një sëmundje të gjatë, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai mbaroi fakultetin e xhamatit në Rabwa të Pakistanit, sepse kështu e kishte porositur babai i tij. Babai i tij pranoi xhamatin pas përpjekjeve të Ghulam Ahmed sahibit, i cili ishte misionar në Yemen atëherë, dhe Shabuti sahib, pra ndjeri, lindi me 24 maj 1934 dhe me porosin e babait e tij, i cili ishte ahmedian i parë i Yemenit, ai shkoi në Pakistan për të vijuar fakultetin e xhamatit për teologjinë dhe aty pastaj mbaroi edhe shahidin, pra doktoraturën në këtë fakultet. Dhe para se ai ishte i pari i huaj që kishte mbaruar fakultetin e xhamatit në historinë e xhamatit. Ai kur do të kthehej në Yemen pas mbarimit të fakultetit, babai i tij e porositi që të martohej aty. Kështu që zyra e Tahrik e Jadidit, pra e xhamatit, rregulloi martesën e tij me vajzën e Sejed Bashir Ahmed sahibit, i cili pra është nga familja e nënës kalifit 4 rahimahullahu alej, Abdus Sattar Shah sahib, dhe njerëzit e kësaj familje thonë se Shabuti sahibi në namazin e sabahut nuk falte në xhamin ku ishin studentë të tjerë, ku jetonin pranë pra studentë të tjerë, por shkonte në këmbë deri në xhamin e Mubarak dhe aty falte namazin e sabahut dhe pastaj shkonte bashkë me Mirza Bashir Ahmed sahibin, pra djalin e Mesihut Islam, për shëtitje çdo ditë. Ai ishte nga brezi i vjetër, pra i Usman Qini sahibit dhe Wahab Adem sahibit, të cilët pastaj ai u caktua misionar i Yemenit pas pra edhe këtë shërbim, në këtë detyrë vijoi derisa në Yemen u largua qeveria angleze ose edhe aty mori pushtet Partia Komuniste, e cila hoqi të gjitha hoqi fen, përpjeket rreth fesë. Dhe atëherë prapë ai mbeti për të vijuar të bligun, pra për hapjen e xhamatit, por pa marrë asnjë shpërblim prej xhamatit. Edhe ato kontributet që i grumullonte, i dërgonte xhamatit pa bërë asnjë zbritje, dhe jetesën bënte me të ardhurat e tij që rregullonte disi. Aty kishim një xhami, pra ishte një ahmedian, dhe ajo xhami ishte pronë e tij, që ishte në kampusin e universitetit, dhe aty faleshin ahmedianët. Kur ndroi jetë ahmediani, pra pronari i asaj xhamie, çështja shkoi në gjykatë dhe gjykata vendosi që xhamia të shkonte familjarëve të ahmedianit, të ndjerit ahmedianit, të cilët nuk ishin ahmedian. Më pas Shabuti sahibi dha shtëpinë e tij për që antarët e xhamatit të faleshin në shtëpinë e tij, dhe ai ishte, siç u thash, ndër të parët misionar, të cilëve edhe në Pakistan xhamati u kishte dhënë një shtëpi për banim. Mirë po, ai dhe edhe Wahab Adem sahibi, për të cilin kam biseduar, ju kam treguar para pak gjumave, që i kishin dhënë përsëri pra shtëpi të tyre xhamatit. Pra nuk e morën atë lehtësi që xhamati ju ofronte, por edhe atë ja kthyen xhamatit. Ishte shumë i dashur, edhe këtu kishte ardhur, kishte takuar, dhe ai la pas 5 djem dhe
përveç bashortes 5 djem dhe 12 një për e mbesa, një djali i jeton në Kanada, një tjetër këtu. Allahu ja ngrit nivelet dhe i bëft fëmijët e tij që të ndjekin modelin e tij. साहिबा के अलावा 5 बेटे और 12 पोते पोतियां यादगार छोड़े हैं। इनके एक बेटे कनाडा में हैं और नासिर अहमद साहब यहाँ यूके में ही हैं। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों को भी उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله